Shikues të Alpo Televizion ju përshëndes, juftoj të ndisht një edicion informativ të lajmeve. Lideri historik i Partisë Demokratike, Sali Berisha, ka hedhur akuzat të forta ndaj Lulzim Bashës për humbjet në zgjedhjet e 25 prillit dhe opozitën 8-vjeçare nga ai. Një përshëndetje shumë për zemrët, ju këtu, demokratëve dhe demokratëve shqiptarë, kudo që janë. Lideri historik i Partisë Demokratike Sali Berisha ka hedhur akuzat të forta ndaj Lulzim Bashës për humbjet në zgjedhje dhe opozitën 8-vjeçare të drejtuar nga ai. Më 25 prill, sipas Berishës, vetëm 19% e demokratëve votuan për Bashën, kurse të tjerët për Partinë Demokratike. Pashtu ish kryeministri theksoi se Partia Demokratike me aleatët më 25 prill ka marrë 74.000 vota më pak se në 2013-ën. Në bledhjen e parë me bazën, Berisha tha se Basha ka 8 vite që kalon nga disfata në disfat. Ka 8 vjet që ka humbur çdo nisme përveç ligjit të dekriminalizimit, ka 8 vjet që ka humbur çdo aksion 100%, ka 8 vjet që para syve të saj shkatërrohet mekanizmi elektoral dhe ajo nuk i del zot, ka 8 vite që kalon nga disfata në disfat, numëron përveç dy mandatave të përgjithshme, njërën të dhënë afrofret, tjetrën të humbur. Kjo është Partia Demokratike, është shprehur Sali Berisha. Foltoria e shtatorit 2021 është përpjekja më e rëndësishme dhe historike e juaja për të, për një parti demokratike më të bashkuar, më të fortë, më të hapur, në të sigur të të ardhmen e saj. Se cili për jush ka të drejt të thot që Sali Berisha të përjashtohet, këtë të bëhet kjo, ndodha jo, asë një kufizim nuk keni, po të vetë me një që s'keni dhe mos i alejoni vetës kur, mos i alejoni vetës kur, të thoni që ka të drejt dhunoj statutin, që u detyruat dhunoj statutin, kur mos detyruat, kur mos detyruat. Kjo parti sot ka një korpus prej 600.000. Kjo parti në historinë e saj ka vota më shumë se çdo parti tjetër. Ka martirët e saj. Në përpjekjen tonë do të çlirojmë Shqipërinë nga fantazma e komunizmit, e bllokëve, nga fantazma e mafjes, e krimit dhe korrupsioni që po gryen çdo ditë këtë vend, por dhe nga fantazma e George Sorosit. Po, i cili është një armik i qenës së djathtë dhe djathtës shqiptare, parimeve që ato mbrojnë. Kemi qëndruar, do qëndrojmë ndaj ti gjerë në fund. Së fundi, i siguroj ju dhe gjithë shqiptarët dhe miqtë mi kudo në botë, përfshi ata që flasin për fantazma, se, kur një fakt i vetëm të dalë që të qëndroj, Sali Berisha është i gatshëm të marrë çdo vendim. Për ndryshe, miqët e mi, aq sa jam i përulur para të vërtetës, aq jam i pathyeshëm nga mashtrimet dhe shpifje. Nga ana tjetër, qytetarët e Gjirokastrës janë shprehur pro vendimit të kreut aktual të Partisë Demokratike, Lulzim Basha, për përjashtimin e ish liderit Sali Berisha. Përjashtimi ish kreut të Partisë Demokratike Sali Berisha nga kreu aktual Lulzim Basha është përkrahur nga qytetarët e Gjirokastrës, përfshirë këtu edhe antarët të kësaj partie. Ata thonë se ky është një vendim i drejtë i marrë nga Basha, ndërsa shtojnë se drejtësia duhet të bëjë punën e vet për të nxjerrë të vërtetën. Po e plotëson ato që i thonë, e largohet, se ne si popull që s'kemi asgjë ndonjë. Ne si popull jemi popull, kush na pyet neve. E qënë se a i ka qeverë së prej kodë gjatë, mendojnë se mund këtë... Po ka dhe pozitive, ka dhe negative, të njëre që është. Jo vetëm negative, ka dhe pozitive.
shumë mendoj unë. Akoma se kam prezent, me atë do mirë, me berisht do aja mi akome. E? Jo, për të shumë. Nuk bëjmë do të përpara me atë. A i ka të gjitha dikët, që i tjetë. Unë jam i djatë. Po, a i s'duhet tjetë. Duhet fikur me gjitha ta qenë që ka i. Po, po. Me palokën, me rrugatë që flamunokën me këta. Pra, juve ju duket vendimi drejt kjo që bëri që nërmori në Rëzim Basha? A i mase është me i dikën a i, po ka marrë vendimi më drejt. Gjitha akuzat që ka, pse e lenë akoma. Me atë do vej Shqipëria. Menimi me shky, a i duhet të shikë me ko. Që ishte Sali Berisha në kërë shtetit, ishte fatkeqësi e popullit shqiptar. Sali Berisha i ka punuar 100 këti popullit, që nga piramida dhe që nga gërdeci, qa nuk bëri, qa nuk bëri, njëzë një enari e rrët pa faqën atje, fshiu servet për të mbuluar vetë në ti atje dhe ato atje, ofendoj kërë prekurorën, lavidje, bulevardje, qa nuk ka bërë, a i nuk në mërojnë bëmë atë Sali Berishës. A i nuk duhet ishe në burë brënda Sali Berishës. Edhe njërë po thejmë që faktisi, që hipin kryaj, ose qa bënde, u lithë nga të Damir Faslicin të Kosovës, anë e Qaberi dhe shiti toka me 1 euro, ka marrë hektar tërë, se eshte dhe vetë brënda, eshte dhe vetë brënda. Nuk i kanë zirë kota Amerikani ato, gjitha to bëma i Qaberi, e do t'i vidi dita, do t'i vidi dita, se këta tonë se nëzirin se i kanë në ndrejtje dhe për vete këta, ruan një i tjetë. Shumë i drejtë për dujsh berë, shumë për para, shumë për para. Që që Sali Berisha bredh kota, një nuk fiton e ki bredh, se për kraj njëri. I pa në drejtëvarë. Se? Se do tërë të një i tjetë. Duhet përjashtuar më për para, shumë vetë për para. Berisha është një kriminel, ka prishur pasurin e shtetit, pasurin e këtë i vëndi, fabrikat, kombinatet, uzinat. Vendim shumë, shumë i dhejt, po i fibonuar. Niko, ju e si vendojnë, da të ndikë, po i do të kompozita të lërgjim, se ti e dihlujen se që ka Shiko, Berisha në pajtë. Edhe ata që ka në opozit, shok që i ka Berisha, janë të rjetës e Merinangës, janë të tërë të lidhur me krimin, të tërë të lidhur me vjedhjen e pasurit së këtë i popullë. Unë nuk jam asë socialist, asë demokrat, o realiteti është këtë, popullë i vuan. Të tjera thonë, gazetat thonë, orite në pensionet, po sigurinë shëqëre thotë së në kanë ardhë gjë në një dokument. A tani gënjen ata apo gënjen gazeta? Kur gënjen? Berisha është një tërsi po janë, dhe do të kemi këtu deri sa të jetë poshtë e po të mërna. Berisha një orë më parë duhet ikur sa më shpejto. Vaksinimi me detyrim është i palishëm dhe se njerëzit nuk mund të detyrohen, kështu shprehin qytetarët e Gjirokastrës, ndërsa shtojnë se ka patur raste të vaksinuarve që kanë patur efekte anësore. Më shumë se 60% e qytetarëve në Gjirokastër kanë marrë të dyja dozat e vaksinës anti-Covid, por pavarësisht vaksinimit, ata janë skeptik për efektivitetin e saj në mbrojtje të shëndetit. Ndërsa thonë se ka patur raste të efektit negativ që kryesisht vaksina AstraZeneca ka patur në organizmin e tyre. Nga ana tjetër, qytetarët janë shprehur lidhur edhe me vaksinimin me detyrim, ku sipas tyre ajo duhet të mbetet në preferencën personale dhe është e paligjshme të detyrohen njerëzit për të kryer vaksinën. Ato ka shumë ndërlikime. Ka. Kisha në fshat unë që ndërlikime pikë si gjaku. Kënoj që? Artizenekën. AstraZeneca. Ne i kisha të ndërlikime? Po. Ndërlikime. Qëfar për shumë në kishin të apë? Qëfar simptomash? Ato kishin ju ajtë këma. Pa da i duke parë këto raste, me nështë ajtë në shatë reja mund të kebë një impact negativ? Tani unë doktoresh nuk jam i vajtë, qëfar të jetë ajo, edhe për neve, lo të dëgjojnë, po, nuk e di. Kështë ajtë të ke vaksinime me detyrim, në se me në me detyrim? Me detyrim jo. Nuk do djetë. Qa të jetë me detyrim? Kush ka dëshirë, le të bujtë. Po kështë ajtë të ke në moshat e reja që në duhet të vaksinime? Jo dhe moshat e reja. Bashkimi Evropian ka kushëzuar ndihmën për vendet e Ballkanit, ndërsa kusht është zhvillimi reformave dhe respektimi vlerave të Unionit. Paketa e refinanciare prej 14.2 miliard euro për 7 vendet e përfshira në procesin e zgjerimit ka marrë miratimin e deputetëve të Parlamentit Evropian.
Këto mjete do të ndahen për Shqipërinë, Bosnjë-Hercegovinën, Kosovën, Malin e Zi, Serbinë dhe Turqinë për një periudhë 7 vjeçare deri në vitin 2027. Dhe ka synim që t'i ndihmoj këtyre shteteve që të kryejnë reformat e kërkuara në procesin e paraantarësimit. Por i sikse radhë është rritja rolit të Parlamentit Europian për të kontrolluar shfrytëzimin e këtyre mjeteve dhe mundësia që ato të zvogëlohen, apo edhe të pezullohen për ato shtete të cilat nuk do të respektojnë parimet e sundimit të ligjit. Parlamenti kësaj radhe ka bërë të qartë se nuk do të hezitojë që të suspendohet ndihma e cila do të kushtozohet me sundimin e ligjit nga këto vende kandidate dhe kandidat potencial. Propozimi për 14.2 miliard euro për vendet e zgjerimit ishte dhënë përpara 2 vjetësh, por procedura ka zgjatur deri tash brenda institucioneve të Bashkimit Evropian, pasi fjala është për mjetet që përfshin periudhën prej vitit 2021 deri në vitin 2027. Ato do të mund të përdoren në mënyrë retroaktive. Konsumi ka shfaqur shenja gjallërimi në gjysmën e parë të këtij viti pas kurjes së fortë të tij në të njëjtën periudhë të një viti më parë, ndërsa një rritje kanë pasur blerjet e medikamenteve. Konsumi ka shfaqur shenja gjallërimi në gjysmën e parë të këtij viti pas kurjes së fortë të tij në të njëjtën periudhë të një viti më parë, për shkak të efekteve të karantinës që u ndërmor më njëherë për të frenuar pasojat e pandemisë. Sipas dhënave të detajuara mujore të Instat në mars dhe në prill të këtij viti, tregtia me pakicë në vend u rrit përkatësisht me 37.6% dhe 35.4% në raport me të njëjtët muaj të një viti më parë, kur pothuajse gjithçka ishte e mbyllur dhe shpenzimi kryesor ishte për produkte ushqimore, nevoja bazë edhe për detergjentët dhe produkte pastrimi. Aktiviteti ekonomik që shënoi rritjen më të lartë në këtë muaj ishte tregtia me pakicë hidrokarbureve, pajisje të ndryshme elektroshtëpiake, mobilje dhe pajisjet e tjera shtëpiake, si dhe një zgjerim të fortë kishin shitjet në veshje, këpuc dhe artikuj prej lëkure. Në maj 2021, rritja e tregtisë me pakicë u ngadalësua në 7.1%, ndërsa në qershor volumi i tregtisë erdhi në rënje me 5% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Aktivitetet me rënjen më të fortë në qershor ishin ushqime, pije, duhan në njësi tregtare të specializuara me minus 10.3%, veshjet, librat e artikujve të tjerë jo industrial. Në rritje ishin vetëm pajisjet kompjuterike, informatike dhe të komunikacionit. Nëse ka një kategori që ka shënuar rritje të ndjeshme gjatë gjithë periudhës së pandemisë, janë produktet farmaceutike dhe mjekësore. Të dhënat e Instat bëjnë të ditur se rritja e shpenzimeve për produkte farmaceutike dhe mjekësore nisi që në qershor të vitit të kaluar, pas hapjes së ekonomisë nga karantina 3 mujore dhe fillimit të përhapjes së pandemisë. Supermarketi më i madh në qytetin e Gjirokastrës, Superstar Market, ka zhvilluar shorteun e radhës atë të verës, ku klientët i janë shpërblyer me një serë dhuratash. Le të fitojmë çdo familje vetëm në Superstar Market. Jeni gati? 21 familje nga Gjirokastra dhe Tirana u shpërblyen nga Superstar Market në eventin i cili përcolli emocione të mëdha. Meroli është 10 çmime me nga 10.000 lek blerje në Superstar Market, 5 smartphone Samsung S21, 5 televizor Grunding 50 polësh, një udhëtim çift në Dubai dhe super makina, e cila u fitua nga Denisa Dervishi nga Libohova, ishin dhuratat surprizuese për klientët. Fituese e makinës është Denisa Dervishi, një super duart rokitje! Emocione, dhurata, këngë valle, përpara ambienteve të Superstar Market, ndryshuan rutinën e qytetarëve, të cilët u argëtuan dhe vlerësuan Superstar Market për eventet që organizon. Lëri shpejt për kthimet dhe hajde në Superstar, shpejt, urgjent! Unë ju falenderoj shumë për këtë organizim të shkëlqyer briljant, që është nga më të radhët në këtë qytet ku ne jetojmë. Në Superstar Market, i cili ka një dizenjo këtu ndjen besimin, u kam gati 13 vjetë që jam klient këtu dhe nuk i vetëm një herë, po shpesher vide dy herë në ditë. Kështu keni bërë dhe juaj që keni fituar. Unë e falenderoj nga zëmë në Eritanin për këto gjera, nuk ishte e parë që bën nga këto veprimtari, unë kam qenë vetë organizatori disa veprimtarive të tjera që kaftuar dhe këngëtarë, kaftuar dhe punojnë së cirkut, dhe këte ka si tradit, dhe kjo tradit duhet vazhdoj dhe të bizneset e tjera. Urgjent qelsat! Ta gëzosh, është e jotja, është e juaja, ta gëzoni. Shumë falenderoj, nuk e prisja. A se e mora për e se nëzish njerë? Êshtë dyqani preferuar dhe nuk e prisja asë shpak. Se prisja. Asë shpak, e kësha mërë, së kështu, kote e hodha, tafti bafti. E stari i diti shpërblej klientët e ti? Shumë. Do të shkoni ju në ultima, po do e ndani më vonë? Besoj se po.
dhe shpresoj se po. Në qovë se bën kompromis me mamin, gjithmonë. Sigurisht. Falenderoj shumë, e utimit juve, faleminderit shumë. Por surprizat nuk kanë të ndalur nga Superstar Market, një tjetër organizim fantastik po troket, kësaj radhe për fëmijët të cilët duhet të shkëlqejnë në shkollë me mjetet shkollore, që jo vetëm janë cilësore, por edhe me çmimet më të mira se askund tjetër. Më 13 tetor, takohemi me yjet e vegjël. Superstar Market është ndër të vetmit subjekte tregtare që organizon të tilla evente në qendër të cilave është argëtimi dhe shpërndarja e sa më shumë dhuratave. Njemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Zyrtarët Ukrainas kanë kritikuar Rusin për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare në Krime, një gadishull i aneksuar nga Moska në vitin 2014. Separatistët pro-rus në territor mund të marrin pjesë në qendrat e votimit në fundjavë. Moska, cila konsideron Krimen pjesë të territorit të saj, ka shpërdarë gjithashtu më shumë se 600.000 pasaporta në Ukrainën lindore, ku qytetarët mund të votojnë elektronikisht ose në rajonin kufitar rus të Rostov. Por ministri i jashtëm Ukrainas Dimitri Kuleba tha se Rusia po kryente një shkelje flagrante të ligjit ndërkombëtar, duke i bërë thirrje Kombeve të Bashkuara që të ndihmojnë në rivendosjen e integritetit territorial të shtetit. Kuleba u tha gazetarëve se pushtimi rus duhet të marrë fund. Kosova, ashtu sikur se edhe Shqipëria, ishte një nga vendet që hapi dyert për të pritur afganët, të cilët u larguan nga vendi i tyre pasi pushtetin e morën në dorë talebanët. Por ditën e dieshme 117 afganë, të cilët ishin strehuar përkohësisht në Kosovë, janë larguar në drejtim të Britanisë së Madhe. Operacioni i zhvendosjes së afganëve është kryer nga forcat britanike në komandon e NATO-s. Zëvendës ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë, Jacob Weber, ishte i pranishëm në aeroportin Adem Jasharit, ku falenderoi Kosovën për bujarinë e treguar lidhur me strehimin e afganëve. Forca britanike që janë në komandon e NATO-s kanë ardhur në Kosovë dhe janë në krye të operacionit për të mbështetur strehimin dhe rivendosjen e tyre, thuhet në një deklaratë ambasadës së Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë, ku ka falendëruar Kosovën për bujarinë e treguar lidhur me strehimin e shtetasve afgan. Jacob Weber tha se është i gëzuar që ky operacion u krye me sukses, ndërsa u shpreh se janë rreth 700 afgan të tjerë që ndodhen në Kosovë. Friga po rritet mbi një vulkan në Jeshujt Kanarie, i cili shpërtheu për herë të fundit 50 vjet më parë, pasi u regjistruan 1000 lëkundje në 5 ditët e fundit. Ekspertët kanë vënë një rritje në aktivitetin sismik dhe zhvendosjet e magmës në vulkanin La Cumbre Vieja, në pikën e nxehturistike të popularizuar të La Palma. Tërmeti më i fortë kishte një magnitudë prej 3.4, ka thënë Instituti i Vulkanologjisë InVulkan. Një sër tërmetesh u regjistrua brenda një periudhe kohore tepër të shkurtër. Një intensifikim i llojit të aktivitetit sismik në ditët në vijim nuk mund të përjashtohet, ka thënë instituti. Zyra e qeverisë spanjolle në arkipelagun Atlantik tha se situata mund të ndryshoj shpejt në një afat të shkurtër, por theksoi se nuk ishte prova të qarta që sugjeronin se një shpërtim ishte i pashmangshëm. Cumbre Vieja është një kurrizë vulkanik aktiv dhe pse i fjetur në jug të La Palma, që ka shpërthyer dy herë në shekullin e 20, së pari në vitin 1949, më pas në 1971. Shikues të nderuar të Alpo Televizion, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmesh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkë mirëpafshim.